Qendra Tregtare Reman Tetov në prag të vitit të ri dhe kësaj radhe ka organizuar disa evente krahas zbritjes së shumtë në të gjithë shitorët e saj. Duke filluar prej ditës së sotme deri më 30 dhjetor është i hapur panajiri artizanateve, ku ekspozohen punime me motive kombëtare shqiptare nga troje të viseve të ndryshme. Në këtë panajir konsumatorët mund të blejnë eksponate. Neve jemi për herë të 9 në Tetov, pasi që 7 herë kemi organizuar në hapësirat e qendrës për kulturë, ndërsa kjo është hera 2 që organizojnë me përkrahjen e qendrës Reman në Tetov, kështu që edhe i falenderojmë. Gjithashtu në Tetov, Tetova është qyteti i dytë pas 5 panajirëve që kemi organizuar në fillim me vitit 2013, në Tetova është qyteti i dytë pas Ulqinit, i cili kemi organizuar më shumë panajire, pra kjo është i 9-ti siç thash më parë. Është ajo sepse artizanët këtu ndjehen shumë mirë, pra ndjehen si në shtëpinë e dytë nga Ulqini, pasi që mikpritja e tetovarëve është më veçanta, neve kemi qenë në shumë panajire në mbar rajonin e Ballkanit dhe më gjerë, dhe se mikpritja e tetovarëve është më veçanta ndërgjitha. Neve këtu prezentohemi me lloje të ndryshme të artizanateve, siç janë instrumentat burimor, motivet kombëtare të cilët punojnë në Ulqin, defat, daullet, atëherë janë punimet nga Sermi, nga zona Shkodrës, punimet e qilima, gota dekoruese, me artizanate të ndryshme dhe veshjet kombëtare shqiptare. Gjithashtu kemi edhe një artizan, themi një agrobiznes i cili merret me vajin e ullirit, i cili është i njohur në Shqipëri, Ndroqi, i cili merr për herë të parë këtu në Tetov. Gjatë ditës së nesërme në këtë qendër tregtare do të ketë muzikë të gjallë, aktivitete për fëmijë dhe krahas kësaj, të gjitha shitoret ofrojnë zbritje nga 30 deri në 70%. Aktivitetet tona janë të shumta, duke filluar nga sot jemi në koqir të panajirit të artizanateve. Ky panajir do të zgjasë deri në datë 30, kurse nesër do të kemi muzikë të gjallë me Ilirën, edhe për të shtunën 29 do të kemi një ditë speciale për fëmijët kur do të kemi të organizuar lojra të shumta dhe zbavitje. Juftë. Aktivitetet e këtilla në këtë qendër tregtare janë tradicionale, jo vetëm për festat e fundvitit, por edhe festat të tjera gjatë vitit.